Tirana po bëhet qyteti ndër më të shtrenjtë e Evropës, duke ju referuar Numbeo, që mbat indeksin e çmimeve kundrejt pagave në një qytet të caktuar, kryeqyteti ynë renditet i fundit në listë. Kjo do të thotë se fuqia blerësve qytetarëve në raport me pagat që marrin është më e ulët ndër 173 qytetet e marra në shqyrtim nga ky portal i statistikave. Tirana e ka treguesin 32.1 dhe një qytet tjetër i rajonit që është afër saj, Prishtina, është me tregues 34.8. Por bie në sy se ndërmjet Tiranës dhe Prishtinës të gjithë qytetet e tjera të vështira për të jetuar janë në Ukrainë dhe Rusi, që janë në luftë ndërmjet tyre. Kjo situatë shumë e vështirë sa i takon kostove të shtrenjta të jetesës të krahasueshme me qytetin e gjendje lufte, perceptohet çdo ditë edhe nga qytetarët. Ata e cilësojnë jetesën në Tiranë shumë të vështirë. E vështirë është. Po e vështirë është, nuk kemi çfarë të bëjmë më tepër. Unë jam mirë, po përgjithsi gjithë dynja është shumë keq. Ka mirë, ka shumë mirë. Fëmijën shikojnë në trekën, të thash, i shtrenjtësh jeta, po Tirana ka dhe punë. Po mene e logorinë aty në të mlejve, sa shpenzojnë ata dhe sa në dëmive. Për rritin e çmive, unë 7.000 lekë kompensioni. Shumë e çuditshme është, po i thonë 30 vjetë, këtu do ishte bërë mbrekulli. Mirë po, korupcioni në të dy kratë, edhe njerëzit janë më pesimist. Çmimet e ushqimeve në këtë moment që janë këtu, janë njësoj sa që janë edhe jashtë kontinent tjetër. Edhe në treguesit e tjerë të matur nga Numbeo, Tirana renditet ndër qytetet me tregues të lartë vështirësie për jetesë. Donse jo aq keq sa që renditet për fuqinë blerëse në raport me pagat.